Shëndetje të gjithëve, jemi kthyer në mësimin e 11 në gjuhën franke. Siç kemi thënë, do t'i shpjegojmë parafjalët para emrave të shteteve dhe qyteteve. Në frëngjisht kemi parafjalën A, që përdoret para emrave të qyteteve, për shembull, nuk mund të përdoret para shteteve. Para disa shteteve po në shumicën e rasteve për shembull përdoret para qyteteve. J'habite à Pristina, à Tirana, à Paris, à Londres. Pra, kur jeni në ndonjë qytet dhe dëshironi të thuani unë jetoj në Prishtinë, Tiranë, Paris, Londër, thuani A, j'habite à Prishtina, à Tirana. Pra, mund të shënoni si rregull përdoret para qyteteve. Kemi para fjallën on që përdoret para shteteve që janë të gjinisë femrore. Çfarë nuk kupton kjo? Kjo do të thotë për shembull qytetet në frëngjisht, shumica prej tyre janë të gjinisë femrore. Pra, ka më së shumti shtetet në frëngjisht janë të gjinisë femërore. Dhe kur dëshironi për shembull të thuani unë jam në Itali, mund të thuani je suis en Italie. Ose unë jetoj në Itali, mund të themi il habite, a jeton për shembull në Itali, il habite en Italie, ose a jeton në Shqipëri. Për shembull Shqipëria është gjinisë femërore. Il habite en Albanie. Mund të themi për shembull, mund ta ndryshojmë këto, mund të themi il habite en në Albani. Pra a i jetan në Shqipëri. Il habite en France, en Allemagne, en Suisse. Allemagne është Gjermania. Pra, duhet të dini, nuk mund të themi il habite en Prishtina. Nuk mund të themi a i jetan në Prishtin. Mund të themi për shembull il habite en Albanie, a Tirana. A i jetan në Shqipëri, në Tiranë. Il habite en France, a Paris. Il habite en Allemagne, à Berlin. Il habite en Suisse, à Genève. Për shembull, kjo është kështu. Ndërsa para fjala u, që përdoret para shteteve që janë të gjinisë maskullore, për shembull, j'habite au Kosovo. Kosovo është gjinisë maskullore, pra është emri gjinisë maskullore, nuk është femërore. Sikur të ishte femërore, atëherë ishte j'habite au Kosovo. Po në këtë rast është u. A u lexohet si u. Pra kemi thënë a u u. J'habite au Portugal, au Japon. Nuk mund të themi për shembull j'habite a Kosovo, apo nuk mund të themi j'habite au Prishtina, këtë rast j'habite au Kosovo, a Prishtina. Këto janë rregullat bazike të emrave të parafjalëve që përdoren para emrave të qyteteve dhe shteteve. Po në rast për shembull se një nëse për shembull ndonjë shtet është shumës, nuk është njëjës, për shembull si Kosova, Shqipëria, Maqedonia. Atëherë përdorim u. Për shembull j'habite aux États-Unis. Shtetet e Bashkuara për shembull janë shumës, përbëjnë shumë shtete. Për shembull, nuk mund të themi j'habite à aux États-Unis, po as en États-Unis, o États-Unis, pra thuhet aux États-Unis. Kjo x i këtu lidhet me zanore ne për shkak se kjo emri fillon me zanore. Pra aux États-Unis. Në këtë rast, kjo shqiptohet si u. Për shembull, j'habite aux Maldives ose je suis aux Maldives. Jam në ishujt Maldive. Mbani mend për shembull këtu a tham përdoret para qyteteve dhe disa shteteve, mund të shënoni shteteve. Shkaj kom shkruar këtu shteteve keq. Si Monaco, Hong Kong, Singapur, apo disa tjera. On përdoret para shteteve të gjinisë femërore, Belgjik, France. Për shembull, o përdoret para shteteve të gjinisë maskullore, Kosovo, Japon, Portugal, Brazil, Meksiko, Mali. Pra janë të pak janë të gjinisë maskullore, nuk ka dhe të shumë. Njështu dhe emrat e shteteve që janë shumë, s'ka të pak. Shumica e shteteve pra në frëngjisht janë të gjinisë femërore. Shtetet kryesore. A, L, O, për shembull, je suis au cinéma. Duhet të dini që kur para fjala A bashkohet me njën L, që kemi mësuar, pra L është njëje që përcakton emrat që janë të gjinisë maskullore. Për shembull, frëngjisht cinema është e gjinisë maskullore. Atër thuhet je suis au cinéma. Nuk mund të themi je suis à le cinéma, por gramatikanën franceze do të thotë kam bërë au cinéma.
kur a plus l hasim dhe duhet të përdoret, atëherë barazohet bëhet o. Nuk mund të themi je suis à le cinéma. As nuk mund të themi je suis à le Kosovo, po je suis au Kosovo. Nuk mund të themi j'habite à le Kosovo, po themi j'habite au Kosovo. Nëse dëshirojmë për shkakun ta përcaktojmë shtetin, mund të themi vetëm le Kosovo, Kosova, siç e kemi mësuar për shkakun për nyjet në orën e kaluar. A plus le bëhet o. Je vais au Maldives. Kaq për parafjalët, para emrave të qyteteve dhe shteteve, në mësimin e radhës do t'i sqarojmë grupet e foljeve. Duhet të dini që në frëngjisht kemi tri grupe foljesh, pra dy grupet e para që përbëjnë foljet e rregullta, ndërsa grupi i tretë që përbëjnë foljet e parregullta. Pra në mësimin e radhës do t'i sqarojmë më mirë dhe që të mësoni t'i zgjidhni foljet dhe të dini si t'i përdorni foljet kur flisni frëngjisht. Kaq për këtë mësim, pra miru pafshim në mësimin e radhës.